Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Probleme me shëndetin mendor, Efi flet për herë të parë. Në rrjetet sociale jemi mësuar të shohim gjithmonë të buzëqeshur me stil dhe plot jetë. Por pas imazhit glamuroz, Efi Dhedhes, ish finalistja e Bigut, ka kaluar një periudhë shumë të vështirë në jetën e saj dhe këtë herë ka vendosur ta ndajë atë me ndjekësit. Ajo u pyet, mbas sa kohësh ke shkuar te psikologu dhe ke thënë tani është koha. Te psikologu kam shkuar në momentin më të errët të jetës time ku nuk pash më dritë. Prandaj këmbgula me këdo që flas, edhe me ju që mos të prisni atë moment, por t'ju bëhet një rutinë, sepse sado të flasim me njerëzit që kemi pranë, askush nuk na do dhe s'na kupton sa vetja jon. Psikologu të kthen tek vetja. Më pas u pyet se me çfarë ka ndihmuar më shumë psikoterapia. Ajo shprehet me çdo gjë. Terapia është shumë e shpejtë dhe efektive që ndihmon në çlirimin e ankthit, fobive, trauma dhe mendimet e padëshiruara duke punuar direkt me mënyrën si truri përpunon për jetimet pa pasur nevojë të rrëfesh historinë nëse nuk e dëshirë. Shprehet Efi.